Mbrëm ka nisur edicioni 12 i festivalit të filmit Fair Film. Për 5 net në kuadër të këtij festivali do të shfaqen filma të shkurtër nga vende të ndryshme të botës, duke përfshirë rrëfime interesante të popujve të ndryshëm. Drejtoresha e këtij festivali ka treguar se si vjet do të shfaqen 116 filma me tematika të ndryshme, teksa do të shfaqen në kinema të improvizuara në 4 lokacione. Faktikisht përgatitjet kanë filluar qysh prej janorit, se është një kohë koqa e gjatë që dënë angazhim më shumë, po besoj që gjithë shka deri tash ka shku mirë, sot është edhe nata e hapjes, që kemi me hap, do me thonë, ceremonin me një film të një producentes nga Turkia, është Zonja Nurdan. Filmi është historie e patreguar, e cila ka me u shfaqë sonte, po shumë jaftë interesun, kështu që po mendoj që ka me shku mirë. E kemi zgjeru pak më shumë, do me thonë do të bëhet në 4 kinemote improvizune, do të jetë në teatrë të qytetit, në galerinë e arteve, në shtime do të shfaqen edhe në qytetin e vitijes. Shqo që jemi mundu me bëha një zgjerim që të kenë mundësi edhe të tjerë të ata që nuk mujnë me ardhë, ose ndosha nuk i kanë mundësit me ardhë në qytetin e Ferizaj që t'i ndjekin pak më ofër, aqë sa kemi pas mundësi edhe na me i zgjeru në qytetit tjera. Si vjetë ka ndryshime, edhe të kjo pjesa e juris, faktikisht kemi pas shumë të interesum që kanë apliku, dhe me thonë janë dikun bi 600 filma, edhe e kemi praktiku si vjetë këtë platformën Film Freeway, që kanë pas mundësi me apliku regjisorët ndryshëm për shteteve të botës, faktikisht na jemi detyrua dhe me ndalë pjesën e aplikimit, se ka qene pa përbalushme për neve, për me umarë me ka shumë aplikime, edhe jemi mundu me zgjedh dikun rreth 116 filma, do të shfaqen 4 kategori, kategoritë nuk kanë ndryshuar sikur viteve të kaluara, animacione, dokumentar, trailer dhe filma të luajtur, fiction. Kjo do të shfaqen mos të harroj me cek në 2 orare, domethënë ora 16 edhe në ora 20, ku kanë mundësin hyrja është falas, nuk është që ka ndonjë kosto, kështu që veç i mirë presim të tjerët ata që janë të interesuar dhe më ardhme me i ndjek për sa afër në film. Si pas antuarës së juris nga Animete Sava, filmat janë shumë të mirë, ashtu si kur çdo vit tjetër, teksa tani janë në fazën e vlerësimeve për filmat garues. Jam shumë mirë njohëse dhe nderuar që më kam përzgjedhë me qenë pjesë e juris në këtë edicion të 12, tashmë tradicionale dhe të dëshmuar për profesionalizëm, edhe Ferizaj si një qytet i madhë me kulturë edhe me ardashës, dhe një festival shumë i mirë që kam bledh artist, ardashës, aktiviste dhe njerëz nga mbarë bota që vinë dhe sjellin filma të mrekullueshëm, me të vërtet jam shumë e nderuar të jem këtë edicion pjesë e juris ndërkombëtare. Dhe sa i përket filmave, ka filmat mrekullueshëm si çdo vit tjetër, do të thotë ka prurje shumë të mira filmat ndryshëm, se cili më i mirë se tjetëri, kështu që i uroj sukses filmit më të mirë, ne jemi domethënë në fazën e përfundimit të vlerësimit filmave. Kështu që në ditën vazhdim do të shikojmë filma për ditë dhe në fund do të jetë përzgjedhja e filmave më të mirë e kategorive. Filmi që u shfaq mbrëm ishte Untold Story of Fatma Kayaci.